Propozim plani i punës së kuvendit për pasqyron pavësinë e përgjithshme të këtij organi më të lartë shtetëror, nga i cili burojnë të gjitha autorizimet tjera të pushtetit shtetëror. Me këtë propozim plan të punës së kuvendit, shpërfaqet edhe njëherë imponimi i planit të qeverisë, i cili realisht në këtë mandat më shumë do të merret me përshtatjen e legjislacionit me procesin e marrëveshjeve me Serbinë, sesa që do të ishte garant i përmbushjes së kërkesave të qytetarëve. Çështja më problematike është se i gjithë plani punës së kuvendit është më së shumti përshkrim i strategjisë legjislative të qeverisë, e në anën tjetër, sa për të kamufluar këtë nënshtim të kuvendit ndaj qeverisë, janë futur programet e aktiviteteve dhe planet e komisioneve parlamentare. Për më shumë, ne shohim se edhe kjo strategji legjislative nuk i përgjigjet as pak premtimeve të partnerëve të koalicionit. Pra, ky plan e formalizon mashtrimin dhe qëllimin e LDK-s dhe PDK-s, që në këtë koalicion qeveritar të angazhohen më shumë për kërkesat e të deleguarve të qeverisë së Serbisë në institucionet e Kosovës, në krahasim me gjendjen aktuale në të cilën gjenden qytetarët e Kosovës. Për këtë, më së miri na dëshmon se ikjet nga Kosova po bëhen në baza etnike. Përderisa shqiptarët po e lëshojnë vendin, pakica serbe është tetë e kënaqur me kushtet që po ja ofron Serbia përmes qeverisë së Kosovës. Në vend të kësaj strategjie legjislative, një plan i punës së kuvendit do të duhej të ishte përgjegjës para qytetarëve dhe jo para qeverisë së Serbisë. Qytetarëve sot i duhet një plan i përgjithshëm i punës, i cili përfshin edhe kuvendin, edhe qeverinë, e i cili do të ishte në funksion të zhvillimit ekonomik, zhvillimit të republikës dhe forcimit të sektorit të drejtësisë. Për këtë, lëvizja vetëvendosje e ka të hartuar dokumentin strategjik për nxjerrjen e një legjislacioni që përgjigjet këtyre kërkesave. Kjo strategji legislative buron nga koncepti i alternativës qeverisë të lëvizjes vetëvendosje. Këto ligje i kemi grupuar në disa grupe që i përgjigjen secilës shtyllë qeverisë. Kështu që në kuadrë të shtetit të së drejtës, kemi ligje që kanë të bëjnë me republikën dhe qeverisjen, drejtsinë dhe sigurinë. Tek shteti zhvillimor kemi ligjet lidhur me zhvillimin, politikat fiskale dhe bujqësinë, ndërka që të shtylla shteti social ligjet për kritazim me sigurimet shoqërore, të drejtat e punëtorve dhe organizimit sindikal, shëndetësia dhe ambienti, arsimi dhe kultura. Për këtë arsye do të përmend vetëm disa nga ligjet jetike të cilat duhet të nxiren apo të ndryshohen. Për një republikë me subjektivitet dhe qeverisje të drejtë, ndër ligjet e para që do të duhet të miratoheshin është ligji për referendumin. Ani pse kanë kaluar për mëse 7 vite nga shpallja pavarësisë dhe paqë nga hyrja në fuqi e kushtetutës së Kosovës, Kosova ende nuk e ka ligjin me të cilët ndjecohet demokracia drejt për drejt, demokracia e cila ja jep kuptimin republikës. Ky ligj do të mundësonte që të formalizoj vullnetin e qytetarve për çështje të ndryshme dhe të rëndësishme për këtë vend. E pa dyshim që një ndër ndryshimet më thelpsore që do të duhet të bëshin do të ishte nxjerrja e një kushtetute që buron nga sovrani. Ligjet e tjera që do të duhet të nxjerrëshin është ligji për qeverinë dhe ligji për ministrit dhe degët ekzekutive. Këto dy ligje do të rregullonin në mënyrë të thokt, jo vetëm kompetencat e qeverisës gjatë mandatit të rregullt, por edhe kompetencat gjatë kohës tranzicionale, pas përfundimit të mandatit të rregullt. Këto ligje do të ngrisnin mekanizmat e kontrollit të brendshëm të pushtetit ekzekutiv dhe raporteve të brendshme në dikasteret qeveritare. Ligji për kitazin me pasuritë nëntokësore do të ishte ligj tjetër i cili do të juridizonte pronësinë Republikës ndaj resurseve nëntokësore. Ky ligj do të pengonte çfarë do ketë kuptimi dhe tendence, qoftë politike apo kleptopolitike, që të ketë përdor cilëndo mundësi të shfrytëzimit apo tjetërsimit të pasurisë nëntokësore të Republikës. Ligji tjetër i rëndësishëm është ligji për shfuqizimin e kontratave të dëmshme publike dhe ligji për ndërmarrjet publike. Me të parin do të shfuqizoheshin të gjitha punët juridike me të cilat është tjetërsuar prona publike dhe shoqërore gjatë periudhës së kolonizimit të Kosovës nga Serbia, ndërsa i dyti do të ndërronte logjikën e menaxhimit të ndërmarrjeve publike në Kosovë. Prona publike e tjetërsuar nga regjimi Miloševićit do t'i kthej publikut, ndërsa me të dytën, ndërmarrësia publike do të ndërron të logjikën e menaxhimit të saj dhe gjithsesi do të ndale çfarë do mundësie degradimit të vazhdueshëm të saj, duke i lënë ato në mëshirën e aparatçikëve të parapolitikës. Sa i përket grupit të dytë të ligjeve nga shtylla e shtetit të së drejtës, për kitazi me drejtsinë dhe sigurinë, ligjet më të rëndësishme që duhen nxjerr, duke ndryshuar disa tashmë ekzistuese dhe duke i plotësuar e duke nxjerr ligje të reja për disa nga ato, siç janë ligji për gjykatat e rregullta, ligji për gjykatën e punës, ai për policinë dhe kodi antimafia.
Me ligjin për gjykatat e rregullta do të zhbëj sistemi gjyqësor paralel dhe i ndarë në baza etnike. Ky ligj do të shprehte unitetin dhe pandashmërinë e sistemit gjyqësor i konceptuar brenda shtetit juridik në planin ideor të konceptit të shtetit së drejtës. Në anën tjetër, duke rritur kapacitetit të gjyqësorit, do të nxjerrë ligji me të cilin do të themelojë gjykata e specializuar për të zgjidhur kontestet nga marrëdhënia e punës. Ligji i ri për policinë do të rregullonte policinë e shtetit në një doktrinë ku policia do të ishte privilegjuar në aspektin e menaxhimit të saj për të luftuar në mënyrë të specializuar krimin e organizuar. Zyrtari policor nuk do të ndihej i turpruar siç është sot nga politika, nuk do të ishte i kushtuar nga paga e padinjitetshme dhe me kushte minimale për punën e tyre. Ndër aktet më të rëndësishme në këtë grup të ligjeve është kodi antimafia. Ky kod do të kishte të përmbledhura dispozitat për kitazi me mbrojtjen e veçantë të dëshmitarve, shqyrtimin dhe vërtetimin e pasurisë pa justifikueshme dhe ekzekutimin e sanksioneve penale për veprat penale të krimit të organizuar. Ky kod do të ishte komplementar me politika qeverisëse për luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar, e në anën tjetër do të fuqizonte në masë të madhe prokurorinë si ndjekse e veprave penale dhe gjykata si vërtetuese fundamentale të fajësisë të kryesve të kësaj kategorie të kriminalitetit. Në kuadër të shtetit zhvillimor, përkatësisht në grupin e ligjeve për zhvillim, politikat fiskale dhe bujqësi si ligje fundamentale do të ishin ligji për tatimin në të ardhurat personale dhe ligji për tatimin në korporata. Me këto dy ligje do të ishte konceptuar ligjërisht metoda e vjeles të tatimeve si pas tatimit progresiv. Kjo metodologi e tatimimit do të ndikonte në zbutjen e pabarazis dhe luftimin e informalitetit fiskal. Kur jemi tek të hyrat fiskale, ndër ligjet më të rëndësishme është kodi doganor dhe i akcizave. Mbrojtja e prodhuesit vendor me politika proteksioniste do të ishte bërthama e rregullimit të këtij kodi. Kodi tanishëm i doganave dhe akcizave ka politikë vjedhëse dhe jo atë zhvillimore. Andaj për këtë sot jemi dëshmitar që shumë prodhues vendor ose detyrohen të mbyllen veprimtaritë e tyre ose të zvoglojnë kapacitetin e prodhimit sa për të mbetur gjallë. Ligji tjetër i cili do të andalon të diskriminimin e qytetarve në aspektin fiskal do të ishte ndryshimi i ligjit për tatimin në vlerë të shtuar. Me ligjin aktual edhe produktet më elementare i tatohen konsumatorit pa përjashtim të gjendjes së tij sociale me një shkallë prej jo më pak se 16%. Me nxjerrjen e këtij ligji për disa artikuj bazik do të hiqej tërësisht tatimi i konsumatorit, ndërsa për artikuj të tjerë do të zbritej. Ndërsa të ashtu quajturit artikuj strategjik, pa dyshim do të ishte nevoja që kjo shkallë tatimore të rritej. Shteti social, si pas alternativës qeverisë të lëvizjes dhe vendosje, nuk mund të jetësot pas strukturën ligjore nga fusha shëndetësisë dhe sigurimeve shoqërore. Kështu që ligjet për kitazi me skemat pensionale dhe shërbime sociale, ligjin për strehim, ligjin e ri të punës dhe ligjin për punë në dobi të përgjithshme janë ligje bazike për ndërtimin e shtetit social. Këto ligje do të asiguronin qytetarin si në raportin e tij të punës, ashtu edhe në raport me zbutjen e varfërisë dhe kujdesin ndaj të varfërve. E kur flitet për shtetin social, është e pamundur që të mos kemi parasysh nxjerrjen e ligjeve nga fusha e shëndetësisë. Kështu, ligje për sistemin shëndetësor dhe ligje për sigurime shëndetësore si pas një skeme funksionale në interes të qytetarit dhe sistemit publik të shëndetësis është i nevojshëm dhe urgent. Sot është mëse i nevojshëm një transformim i sistemit shëndetësor që tani më është shkatruar dhe degraduar. Korporatizimi i sistemit publik shëndetësor ka qenë synimi së cilës qeveri të pas luftës, vetëm se kjo e parafundit e mundësoj këtë. E kjo e tashmja do të uzurpoj këtë politikë degraduese të sistemit publik shëndetësor. Pra, qëndrueshmëria e sistemit publik shëndetësor e kushton edhe qëndrueshmërinë e sistemit të sigurt të sigurimeve shëndetësore. Në të kundërtën, fondi sigurimeve shëndetësore do të jetë në shërbim të matrapasve dhe profiterve nga sektori i shëndetësisë. Dhe grupi i fundit i ligjeve për kitazi me shtetin social janë ligjet për arsim dhe kulturë. Për këtë nxjerrje e ligjeve të reja për kitazi me arsimin në komuna, arsimin e lartë, atë fillor dhe të mesëm dhe edukimin parashkollor janë ligje që do të duhet të ndëronin logjikën degraduese të deritanishme të sistemit të arsimit. Një qasje e re e cila do të synonte që institucionin të shëndronte në një funksion bashkëprodhues, këto ligje do të ishin shpreja formale e vullnetit politik për këtë ndryshim. Faleminderit.